Ditën e sotme është ndarë nga jeta Niko Erceg. Emri i tij është i lidhur ngushtë me basketbollin Durrësak dhe jo vetëm. Ai u lind më 3 shtator të vitit 1938 në Durrës në një familje me origjinë hungareze. Sporti ishte zgjedhja e parë. Ushtroi fillimisht skermën, mori pjesë në garat e atletikës, por basketbolli mbeti i preferuari i tij. Që herët njohu suksesin. Në kampionatin ballkanik të rriturve që u zhvillua në Bukuresht në vitin 1958, ishte titullari i ekipit përfaqësues. Dy vite më vonë u vlerësua me titullin mjeshtër i sportit. Gjatë viteve 1968-1988 ishte trajneri i ekipeve për të rritur dhe në 1975-ën ekipi drejtuar prej tij fitoi dhe Kupën e Shqipërisë në basketboll për femra. Drejtoi për disa vite edhe ekipin kombëtar të basketbollit për të rinj. Niko Erceg ka tërvitur 3 breza basketbolistësh. Për kontributin në fushën e sportit, është vlerësuar me tituj të lartë si mjeshtër i merituar sporti, nderi sportit shqiptar, ndërsa në 2021-shin ju dha titulli mjeshtër i madh. Vitet e fundit të jetës i kaloi në vendlindje. Shoqata Teuta Basket dhe televizioni Adriane i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjarëve dhe të afërmve për ndarjen nga jeta të personit të tyre të dashur.